Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka dëgjuar nga afër bizneset në tregun industrial dhe tregun ushqimor në lagjen 12 të qytetit. Tregtarët e vegjël shprehen se janë në prag të falimentimit. Fuqia blerëse ka rënë në mënyrë drastike, ndërkohë taksat për biznesin janë rritur edhe më shumë. Vjetëse, i kom qeverisë 7 milionë, i lutem kryeministrit na vej dorën e ke pensionistat, se unë si e më pensionin, ja qoj shtetit, vetë ri pa bukën. Qësh kjo kaos? Makina tona i paguajmë taksat e vjetore, komplet, edhe këtë kemi paguar. Qirane dhe taksat e bashkisë, gjelbrim e budalaqet, ku e ke gjelbrim? Ne quemi një institucion, rrëtë 350 veta imi të grupuar. Kur ti liberalizon rrugën komplet, me gjitha mandra ti kemi ne këtu, do të thotë se në taksat, si në këtu. Do të thotë se juve të shkonin rënim, se ju shkon fitimit minus. Ja, ta thaja, shokja, shumë keq. Ka shumë nga tregtarët që nuk paguajnë dot. Lekët e tregut që merë kjo pronarja. Lere taksat e bashkisë dhe këtë. Pra ju keni qera, keni taksat e bashkisë, keni tatim fitimi. Kemi tatim fitimi, kemi taksat, kemi të bashkisë, dhe thonë për drita paguajnë këtu. Por do, ku i ke drita? Ne kemi falimentuar. Ne të përshqitin do të një gjithë lajmë vendit, lajmë pronare, një më shumë. Neve jemi të falimentuar me këtë. Dhe neve që kemi punu gjithë jetën, dhe nga 90-91 që demë sot, si fisë, si komplet që kemi punu me djesën tonë, si këto dy vite kemi arrit dhe ne demë punë. Kam dy fëmijë, kam qënë 16 vjetës, gocën e kam 13 vjetës. Një është gjimnazë, tjetër është në shkollë, dy plej shpi, nuk kemi punu për para, kohënë për parë me, që po hamë dy satë është. Kurse kjo gocë që vjenë tani është kohë me kështë që eksiston, për mu. Po falimentu t'ju, imagino se që ndodhë me pjesën tjetë. Kandidatja demokrate foli edhe me shumë qytetarë dursak në treg, të cilët ankohen për rënin e të ardhurave të tyre nga masat drastike të qeverisjes. Si që marë pensionin ja që i shtetit, vetë ri pa bukë u shpre një pensioniste. Grida Duma u shpre se ndima për biznesin dhe punësimi janë prioritetet për rritjen e të ardhurave të qytetarëve dursak.